Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, padyshim që kryefjala, lajmi i kryefjalit ditës sotme për gjithë shqiptarët është vendimi që Këshilli i Ministrave të Jashtëm të Vendeve të Bashkimit Evropian në Luksemburg i ka dhënë po statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Sigurisht që intervistën e mbrëmjes sot do ta fokusojmë rreth kësaj poje që këshillat që ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian kanë thënë. Kam kënaqësinë të kem të ftuar sot numrin 2 të Ministrisë së Integrimit, zotin Gentiani Lezi. Mirëmbrëmjes erdhët. Faleminderit për ftesën. Urime ju dhe gjithë atyre që kanë dhënë kontribut për këtë vendim të sotëm, të shumë pritur le të themi, pas tre jove që ministrat e jashtëm të BE-s kishin thënë, pavarësisht rekomandimit që kishte dhënë Komisioni Evropian. Urimet faktikisht më lejonit i ndaj me të gjithë, jo vetëm ata që kanë kontribuar në mënyrë direkte në këtë proces, qoftë administrata, qoftë në qeverinë e kaluar, qoftë në këtë qeveri, por të ndaj me gjithë qytetarët shqiptarë, pasi procesi integrimit është i tillë ku të gjithë kanë pjesën e tyre për të kontribuar dhe çdo arritje është arritje e të gjithëve. Ishte i pritshëm ky vendim sot, zoti Lezi? Natyrisht ne prisnim një përgjigje pozitive dhe ishim shumë optimist, pasi ishim të sigurt për punën që kishim bërë gjatë këtyre 6 muajve kohë që vendet anëtare kërkuan nga dhjetori për të parë ecurinë dhe progresin e institucioneve shqiptare, sidomos në luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar. Dhe ky lloj optimizmi të emioni që bazohej në këto arritje u certifikua edhe nga raporti i Komisionit Evropian që doli në fillim të qershorit, i cili pikërisht vinte theksin tek ecuria dhe qëndrueshmëria e reformave dhe përshpejtimi i reformave që Shqipëria po përmbushte, sidomos në ato dy fusha, dhe tek vullneti politik që po shfaqte qeveria dhe institucionet shtetërore. Pikërisht kjo na jepte një lloj temi sigurie të mëtejshme, por natyrisht që vendimi përfundimtar i takonte vendeve anëtare dhe ministrave të jashtëm më konkretisht, e cilët sot u bazuan, siç edhe kishin deklaruar qendëtor, tek raporti që komisioni ka hartuar dhe tek gjetjet e atij raporti. Në këtë kuadër mund të themi që ky është një vlerësim shumë i rëndësishëm dhe pozitiv për vendin, për Shqipërinë, për qeverinë dhe për institucionet shqiptare, cilët e kanë merituar këtë vlerësim qendëtor, por tani mund të themi që është plotësisht i merituar dhe që na bën të shikojmë me më shumë optimizëm edhe fazat përpara. Çfarë do thotë kjo poja e sotme e ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian për Shqipërinë? Poja e sotme e radhë parë na jep një sinjal dhe mbështetje shumë të fortë politike vendit në rrugën drejt antarësimit BE-s. Fakti që tani ne quhemi kandidat për në Bashkimin Evropian në vetvete ka një impakt edhe për imazhin e vendit. Pra, qenit vend kandidat natyrisht reflekton një lloj perspektive pozitive për të ardhmen e vendit, reflekton më shumë siguri për investitorët, pasi bëhet fjalë për një vend që është drejt antarësimit dhe pra garanton disa kushte dhe rrethana të favorshme edhe për investitorët e huaj. Është dhe një sinjal pozitiv dhe për vetë qytetarët dhe shoqërinë shqiptare, me anë cilit vendet anëtare pra edhe njëherë theksojnë fort që vendi Shqipërisë është në Bashkimin Evropian në momentin që plotësohen kushtet. Ka edhe disa element tjerë, pak më, mund të themi edhe më praktik të marrjes së statusit vendit kandidat, që lidhen kryesisht me pjesëmarrjen që Shqipëria tani më do ketë edhe në disa forume dhe në disa marrëdhënie të reja me institucione evropiane. Mund të theksoj që kemi një marrëdhënie të re tani me disa institucione të BE-s që janë Komiteti i Rajoneve, Komiteti Ekonomik dhe Social, me cilët mund ndërtojmë tani disa marrëdhënie direkte, komitetet përbashkëta me ta, për të zhvilluar pikërisht edhe ato fusha që ato mbulojnë. Mund të ftohemi edhe në mbledhjet e Këshillit Evropian, Këshillit edhe ministrave që ju përmendët, pasi vendet kandidate e kanë këtë drejtë dhe janë njësër programe të tjera të tilla që cilat Shqipërisi mundsojnë pra pjesëmarrje. Pra, le të themi që impakti është i gjerë në disa sfera, por ai më i rëndësishëm është pikërisht mbështetja politike për të ardhmen e Shqipërisë në BE. Pra është më shumë detyra kjo po për Shqipërinë apo është më shumë përfitime? Domethënë si qëndrojnë të dyja këto nëse i vendosim në një peshore?
ka edhe përfitime edhe detyra. Radh par, kjo po është një përgjegjësi e madhe që i vjen Shqipërisë për të vazhduar me të njëjtin ritëm, por edhe më shpejt, me përparësime të madhe për përmbushjen e kushteve. Ka detyra pa tjetër, pasi ne kemi filluar që herët detyrat për fazën e më pasme, që është hapja e negociatave, për përmbushjen e 5 prioriteteve të caktuara që në muajin tetor nga Komisioni Europian, por ka edhe përfitime natyrisht, pasi hymë në fazën e dytë tani të programeve IPA, pra të 7-vjeçarit të dytë të këti fondi që Bashkimi Europian ka caktuar për vendet e rajonit, dhe pa tjetër që ka përfitime direkte edhe nga ajo pikpamje, por ka edhe përfitime që vinë për qytetarët, sidomos me fazën e negociatave më pas, kur bëhet fjalë për përmbushjen e kriterëve dhe standardeve që përmirësojnë direkte dhe cilësinë e jetës së qytetarëve. Do të thotë ministër, pra vendimi që pritet të marrin kryeministrat e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian datë 27 është thjesht formal apo jo, pas vendimit të sotëm? Po, le të themi që pas dakordimit që kishim me unanimitet ministrat e jashtëm, 28 ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian, të vendeve anëtare, tani më hapi tjetër është formal pra i kryeministrave, pasi kjo dihet që bazohet edhe në këtë dakordsi që pam pra gjatë ditës sotme. Çfarë ndodh tani pas kësaj poje? Pas kësaj poje, siç tham, ritmi intensifikohet, përgjegjësitë dhe detyrat tona janë edhe më të mëdha, dhe ne e dim shumë mirë çfarë ndodh dhe i kemi, le të themi, përgatitur dhe planifikuar muajt në vijim që përpara, për pikërisht për fazën e mëpasshme. Kemi detyra të qarta për sa i përket përmbushjes së 5 prioriteteve, për hapjen e negociatave. Po, do të thonë pa përmbushur këto, sepse kam raportin këtu përpara, pra pa përmbushur këto 5 prioritete që janë lufta kundër korrupsionit, reforma administrative dhe juridike, lufta kundër krimit organizuar, që ka qenë dhe vazhdon të mbetet një nga kushtet e vendosura nga Bashkimi Evropian, të drejta themelore të njerëzit. Pra pa përmbushjen e këtyre kushteve Shqipëria nuk mund të kërkoj hapjen e negociatave, po jo? Po, Komisioni Evropian ka publikuar raportin e muajit tetor, ku krahas vlerësimeve dhe rekomandimit që jepte për statusin, thoshte, pra, deklaronte edhe 5 prioritetet që duhet Shqipëria të ndjekë për të pikërisht hapur negociatat. Dhe këto ishin ju i përmendët, ishte reforma në administratën publike, reforma në gjyqësorë, lufta ndaj korrupsionit dhe ndaj krimit organizuar dhe të drejtat e njerëzit. Pra këto janë 5 prioritetet. Me përmbushjen e këtyre, kalojmë në fazën e më passhme, ku bëhet një analizë e gjithë sektorve të vendit dhe fillohet pra negociatat, faza le të themi më e vështirë, por edhe më e rëndësishme e këtij procesi. Për të bërë këtë, ne kemi që tani përgatitur jo vetëm punën dhe planin e masave që kalojnë në qeveri në muajin maj, udhërëfyesi për adresimin e 5 prioriteteve, i cili ka filluar zbatimin që në fillim të vitit faktikisht duke marë parasysh ato rekomandimet Komisionit Europian, dhe është bërë një punë e madhe edhe për adresimin e shumë nga çështjet që prekin 5 prioritetet, dhe puna vazhdojnë gjatë këti viti dhe mund temi që pjesa më e madhe e masave e zaurojnë gjatë këti viti, mbeten pak për muajt e partë të vitit 2015. Krahas kësaj, ne kemi filluar edhe zbatimin e disa rekomandimeve tjera që kanë bënë me gjithë përfshirjen, dhe në këtë kuadër jemi duke përgatitur dhe formimin e këshillit kombëtar për integrimin europian, i cili do japi një kontribut të madhë përsa i përket pikërisht gjithë përfshirjes e gjithë aktorve, jo vetëm institucioneve shtetërore dhe politikës, por edhe shoqërisë civile, akademisë, media, grupet e interesit, pra bizneset, përfaqësuesit e bizneseve këtu me radhë. Të gjithë këta aktorë do jenë pjesë e fazës më passhme që janë negociatat. Ajo fazë kërkon patjetër angazhimin e gjithë grupeve shoqërore të vendit, pasi është fazë që prek të gjitha sferat e shoqërisë. Pikërisht ne duke ditur këto sfida kemi filluar që tani përgatitjet, kemi edhe një plan kombëtar për integrimin europian, i cili monitoron ngushtë dhe planifikon për afrimin e legjislacionit, pasi baza e gjithë procesit integrimit është pikërisht për afrimin e legjislacionit tonë me atë të BE-s, dhe ky plan
gjatë ditëve në vijim, miratohet zyrtarisht, me vendim këshillit ministrave dhe do jetë një nga dokumentet bazë temi të planifikimit procesit në vijim. Pra, janë disa hapa që janë përgatitur që muajt e kaluar dhe që tani fillojnë zbatimin për të bërt mundur që faza e më passhme, ajo e hapjes negociatave, tjetë sa më afërt. Zotë Elizi, si bëhet vërsimi i realizimit të këture 5 prioriteteve? Pra, lihet një afat për plotësimin e tyre, apo Bashkimi Evropian e ka të përcaktuar se kur mblidhet dhe vlerëson sa për i tyre realizuar dhe sa duhet realizohen? Komisioni Evropian, me cilin ne jemi në kontakt në ngushtë mënyrë të përditshme, natyrisht përveç se monitoron dhe raporton mënyrë periodike, ka një moment ku bën një vlerësim zyrtar që është ai i raportit progresit që zakonisht publikohet në muajin tetor të çdo viti. Dhe pikërisht ky raport progresi ka gjithmonë edhe një vlerësim për kushtet e ndryshme që vendosen në bazë të stadit të procesit integrimit. Dhe përsa i përket monitorimit prioriteteve, se kur përmbushen, ne kemi, si që teksova, hartuar këtë udhërfyes, i cili ka shumë masat të detajuara për se cilin prioritet me afate konkrete se kur duhen përmbushur. Ky udhërfyes, për para se të miratoj me vendim pra të qeverisë, për para se të miratoj, ky kishte pa tjetër një vëmëndje të madhe edhe nga vetë Komisioni Europian, pasi çdo gjë kemi rakorduar me ta, përsa i përket detajeve të masave të mara, por edhe afateve. Dhe pra monitorimi, edhe pse bëhet nga ne, nga Ministri Integrimit, natyrshëm ka edhe syrin e temi partnerve Europian. Ky dokument dhe këto masa undan më gjërë edhe me aktorët e ndryshëm, me opozitën, me shoqërinë civile, me Komisionin Parlamentar të Integrimit, u morën komentet e gjithë tyre aktorëve për t'i përfshirë këtë dokument, dhe tani jemi në fazën e monitorimit të dokumentit. Dhe çdo javë, 5 ministrit e linjës që mbulojnë se cilin prioritet, raportojnë tek Ministria e Integrimit për përmbushjen e masave si pas afateve të paracaktuara dhe të dakordsuara në atë dokument. Pra, le temi që është shumë i qartë mekanizmi i monitorimit dhe ne pastaj natyrshëm raportojmë edhe me partnerët evropian, me komisionin dhe pastaj presim raportin e progresit i cili zyrtarizon pra progresin e bërë edhe në kuadrët monitorimit të prioriteteve. Si pas këtyre afateve, po dhe si pas një, le temi, vullneti për t'i realizuar këto, si ishte përcaktuar në këtë plan masash, zotë Elizi, kur ka paracaktuar qeveria për të realizuar këto 5 prioritete? 5 prioritetet janë faktikisht të 5 fusha, prekin fusha shumë të ndjeshme dhe të rëndësishme dhe janë 5 element që edhe sikur të mos ishin prioritete për integrimin BE, janë prioritetet cilat i ka qeveria shqiptare dhe që i shërbejnë ratë parë qytetarve shqiptarë. Një nga këto që është mbase më i vështiri dhe që përbën një sfidë vërtet, po me cilën qeveria ka vullnet maksimal për të përballur, dhe e keni parë dhe nga deklaratat e kryeministrit, është pikërisht reforma në sistemin e drejtësisë. Kjo reform është ajo që kërkon kohë pak më shumë përsa i përket masave dhe që ndikohet direkt nga thellësia e reformës, pra që kërkon sistemi i drejtësisë. Dhe në këtë kuadër, shumica e masave për 5 prioritetet janë parashikuara brënda 2014-ës, por disa për tyre shkojnë për tej pasi kërkojnë kone nevojshmet që të bëhen në mënyrën cilësore dhe të theluar që kërkohet, shkojnë edhe për tej gjatë 2015-ës. Në fillim të vitit 2015, ne do bëjmë një përditësim të dokumentit, të udhërfyesit, për të parë pra përmbushjen e masave, përqindjen që janë përmbushur, dhe për të parë se çfarë mbetet për vitin 2015 dhe pse jo disa nga ato afate ti avancojmë duke i marë më përpara në kohë. Pra, le themi që në këtë mënyrë është i vizatuar ky si proces dhe shumica pjesa dërmuese e masave janë parashikuara për këtë vit. Dhe pyetja ime kishte qëllim se ne gazetarët kërkojmë gjithmonë kur, kërkojmë afate, kur mund të jetë gati Shqipëria për të kërkuar hapjen e negociatave për antarësinë.
Kjo do ndodh kur të janë përmbushur 5 prioritetet, pasi ose masa kritike, masa më e madhe e këtyre 5 prioriteteve dhe nuk mund të bëjmë dot parashikime, po mund të bëjmë parashikime mbi vullnetin ton për t'i përmbushur këto prioritete dhe siç theksova shumica e masave janë parashikuara për këtë vit. Vitin tjetër pastaj mbetet që të jepet themi ai vrulli i fundit i masave që mbeten, të përfundoj masa e madhe e pikërisht e reformave madhore, që është kryesisht ajo e drejtësisë, por edhe të tjerat, dhe pastaj mund të shikohet për fazën e mëpashme, që është procesi quhet i screening, pra i analizës së këtyre sektorëve dhe se sa është gati pra Shqipëria për hapjen e negociatave, dhe më pas të kërkohet pra pikërisht direkt hapja e negociatave. Pra nuk mund të themi një parashikim, një datë, po mund të themi që gjatë 2015-ës ne mendojmë që të përfundojmë shumicën ndërmuese të masave për përmbushjen e 5 prioriteteve. Pra mund të kemi një kërkesë drejtuar Brukselit për hapjen e negociatave për vitin 2015? Nuk e themi do tani, pasi pa tjetër ne kemi vullnetin maksimal dhe planifikimin më të mirë të mundshëm për t'i adresuar këto masa, por si që kemi parë, ka edhe dinamika tjera që nuk varen nga ne, si që pamë muajnë dhjetor, varen nga zhvillimet dhe zhvillimet brënda vetë BE-s, dhe në këtë kuadër pra të bësh parashikime bëhet pak e vështirë, por planifikimi unë është i qartë dhe vullneti është shumë i fortë për ti përmbushur këto prioritete në një kohë sa më të shkurtër. Është rasti Shqipërisë apo më duket mua, zoti Elezi, që i lihen deri në hapin tjetër për hapin negociate për antarësim, i lihen kaq shumë prioritete, kaq shumë kushte për të përmbushur? Faktikisht të kushte përmbaheshin edhe në 12 kushtet e famshme për marrjen e statusit vendit kandidat, pra janë disi të mbartura dhe janë kushte themelore, janë shumë të rëndësishëm për të avancuar. Ne besojmë shumë tek meritokracia e këtij procesi, nuk mendojmë që ka kushte që me cilat ne nuk duhet përballemi. Kur flasim për reformën drejtësi, unë mendoj që nuk ka asnjë qytetar shqiptar që mund të thotë që nuk kemi nevojë për një reformë të thellë. Kur flasim për luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar, po ashtu e dim, qoftë nga perceptimi i përgjithshëm, po qoftë nga statistikat zyrtare, që Shqipëria ka patur nevojë për një përshpejtim dhe për një intensifikim të luftës, dhe kemi parë muajt e fundit pikërisht një rritje të ndjeshme të luftës ndaj krimit organizuar. Mund të kujtojmë edhe ndërhyrjen e fundit në Lazarat, ku është një arritje jashtëzakonshme policisë shqiptare dhe ministrisë brëndshme, duke bërë të mundur që të hiqet ajo njoll, pra themi nga pikpamja e shtetit të drejtës dhe krimit organizuar, që ka rënduar mbi Shqipërinë edhe në marrëdhëniet bilaterale që kemi me vendet e ndryshme, edhe me partnerët europian, dhe pra ka gjitha këto fusha janë aty, janë prezente, por ajo që vlerëson Bashkimi Evropian dhe vendet anëtare nuk janë vetëm arritjet konkrete, të cilat janë dukshme edhe nga pikpamja statistikore, por është edhe vullneti politik për të arritur dhe për të pra përmbushur këto prioritete. Pra le të themi që këto 5 prioritete janë, mjafton të përmendim si emra, janë pesta shumë të nevojshme për Shqipërinë dhe është bërë një punë shumë e madhe gjatë këtyre muajve për të avancuar. Dhe kjo është vlerësuar direkt edhe nga Komisioni Evropian me anë të raportit të tij. Pikërisht përmbushja e këtyre kushteve do bëjë të mundur që Shqipëria në radhë të parë të përmirësojë jashtëmasë funksionimin e brendshëm, zbatimin e ligjit dhe instaurimin e shtetit të drejtës. Në radhë të dytë kjo do sjellë menjëherë edhe le të themi një influencë direkte edhe në përmirësimin e imazhit të vendit. Dhe në moment që imazhi i vendit është i lidhur me zbatimin e ligjit dhe me shtetin e drejtës, me një korrupsion të ulët dhe me një reformë dhe me një sistem drejtësie të konsoliduar dhe të pavarur, atëherë gjithë fazat e mëpashme do jenë goxha më të lehta dhe themi që partneriteti ynë me BE-n do jetë i përforcuar edhe më tej. Pra mund të themi që ndërhyrja në Lazarat ka pasur ndikim pozitiv për vendimin e sotëm, zoti Elezi? Ndërhyrja në Lazarat është një vijim i luftës që është bërë nga Policia e Shtetit dhe Ministria e Brendshme për të luftuar pikërisht krimin e organizuar dhe luftën kundër trafiqeve me prioritet të
trafikut, kundër trafikut drogës dhe të qenieve njerëzore. Dhe në këtë kuadër lufta ka qenë intensive në muajt e kaluar, por planifikimi është bërë me kujdes edhe për ndryshimin e Lazarat. Unë do thosha që ndikim mund të ketë patur, por vendet antare siç e kanë deklaruar edhe sot para se të hynin në takimin në Luksemburg, e kanë bazuar gjykimin e tyre dhe vendimin e tyre tek raporti i Komisionit Evropian që ka dalë në datë 4 qershor. Pra, në atë raport theksoi intensifikimi i luftës ndaj krimit të organizuar dhe pra patjetër është shumë i mirë pritur dhe kemi marrë vlerësime jashtëzakonisht pozitive nga partnerët tanë gjatë tyre ditëve për ndërhyrjen Lazarat, por ishte bërë tashmë edhe një punë e mjaftueshme për të dhënë besueshmëri për sa i përket synimeve dhe vullnetit politik për të luftuar krimin e organizuar. Ajo që ndodhi në Lazarat është një patjetër një hap i rëndësishëm në këtë kuadër, luftën ndaj krimit të organizuar, është edhe një vlerësim maksimal që është marrë edhe për profesionalizmin e policisë shtetit, pasi dim që ka patur shpesh edhe polemika në muajt e kaluar për sa i përket policisë shtetit, rolit që ka pasur në të kaluarën, ndryshimeve që ka pasur në strukturë. Mund themi që përveç vlerësimit maksimal që ka marrë në 4 qershor me raportin e Komisionit Evropian edhe me mënyrën se si u zhvillua ndërhyrja në Lazarat, mund themi që të gjitha këto polemika mund të konsiderohen pa baza, pasi aty ka marrë notat maksimale pikërisht profesionalizmi i policisë shtetit për një ndërhyrje efektive pa të vrarë, si që kishin frikë shumë individ dhe me drejt, pasi situata ishte komplekse, dhe pra kjo na jep një optimizëm dhe një shpresë shumë pozitive dhe për muajt në vijim, pasi duke qenë se u planifikua aq suksesshëm dhe u ndërhy suksesshëm në një zonë aq problematike, kjo lë patjetër të kuptoj këdo që lufta do vazhdoj në këtë drejtim dhe do jetë patjetër e vazhdueshme dhe me energji maksimale edhe në zona tjera apo në fusha tjera që prek krimi organizuar. Me gjitha të dhe në konkluzionet e sot me vjetë theksi tek një dialog konstruktiv, çka do thot që kërkon pa dyshim vijimin e kontributit që opozita duhet t'ja, për sidomos për reformat kyqe. Kontributi i gjitha aktorëve me qoftë politik institucional apo edhe jo institucional me opozitën në krye është i domosdoshëm këtë proces. Ne kemi theksuar disa herë që në këtë proces duhet gjithmonë të bizotëroj agenda kombëtare, themi dhe synimi për bashkët, objektivi për bashkët, që është integrimi në Bashkimin Evropian dhe jo agendat, le themi, partiake apo politike të ditës. Kemi patur raste shumë të mira bashkëpunimi, duke filluar nga rezoluta e përbashkët e votuar me unanimitet në fund muajit nëntor në parlament mbi integrimin në Bashkimin Evropian, që u votua nga gjithë palët politike, dhe deri tek bashkëpunimi që kemi patur për dialogun në nivelit lartë me opozitën, dialog që zhvillon të praqeveria shqiptare me palën europiane i drejtuar nga Kryeministri Rama dhe Komisioneri Fyle. Aty opozita ka qenë prezente, ka dhenë kontributin e saj, dhe do theksoja gjithashtu dhe bashkëpunimin shumë konstruktiv me Komisionin Parlamentar të Integrimit, dhe ne kemi gjetur rastin gjithmonë ta falenderojmë Komisionin Parlamentar të Integrimit dhe kryetaren e Komisionit zonjën Bregu, me cilën bashkëpunimi ka qenë shumë frytëdhënës dhe konstruktiv në muajt e kaluar, dhe Kryeministri sot e përdori rastin e konferencës për shtyp për të falendëruar midis tjerëve edhe Komisioni Parlamentar, pasi mendojmë që në vijën dhe në shembullin e këtij bashkëpunimi duhet vazhduar edhe më tej për të bërë të mundur që hapja e negociatave të jetë sa më afër. Keni pasur kohë, zotë Elezit, bëni tifo për ndonjë ekip në këtë kampionat botëror? Shumë pak, por duket kampionat interesant, shumë pak ndeshje kam arritur të shikoj, dhe rastësisht kemi patur mundësin të shkëmbejmë batuta edhe me ambasadorin holandez, duke parë që Holanda ka ecur në një mënyrë jashtëzakonisht pozitive dhe mbase kjo solli mirë edhe për marrëdhëniet tona dhe për procesin e. Pra jeni me Holandën tifoz apo s'ka lidhje kjo? Jo, nuk jam tifoz specifikisht me një skuadër, po le të themi që kam ndjekur më shumë atë skuadër pasi duket që është më në formë se skuadrat tjera.
Shpresojmë që të ketë mikuar dhe kjo pozitivisht. Tek vendimi që Holanda ka dhënë, megjithëse asnjë nga vendet skeptike besoi që nuk kanë hyrë sot me një pikë pyetje për Shqipërinë apo jo. Jo, ky ishte lajmi i mirë që vendet kanë hyrë të qarta dhe nuk ka patur një debat apo dyshime apo skepticizëm për sa i përket vlerësimit përbashkët që vendet kishin mbi arritjet e Shqipërisë gjatë këtyre muajve. Zotë Elizon, në falenderoj shumë, gjithë një rastin t'ju uroj, sepse pavarësisht se kush e jep kontributin në momentin që u tha po nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian, e rëndësishme është që kur është për të festuar, festojmë gjithë, kur është për të mbajtur përgjegjësitë, mbajmë të gjithë. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar televizionistë, ishim me numrin 2 të Ministrisë së Integrimit, zotin Gentian Elezi nga UNAT. Ne mirë, mos harroni nesër, kjo intervistë është ritransmetim në orën 12:30, shihemi sërish nesër. Thank you.